zhvot me vjedh në Isan, mm. e, që shtu shkojnë. Mirë, po shkojnë me rend të partitë, po e lënë në fund vëvën, e, e përfunduan besaj me pëdëkën, a po të pëlqenë, qëfar po bënë Lumir Abdijiku? Pak e po për e përqel aktivitetet ditove, okay. po po më duke që pak a shumë e ka një tendencë me i këthy traditën ose tradicionalën e LDK-së, por me, me e, vokabular, me fjallar, ose edhe me metodat të reja, e, por kjo rruga rejë fort muë nuk më flenë, nuk më pëlqenë, sepse e, ka njëherë rrugët e vjetër a janë shumë matë sigurit, a janë shumë matë, matë mië, matë kalushme, sa rrugët e reja. Rrugët e reja njerëzit zakonisht ju frikësuhënë, Pa, a nuk ka pas nevoj për këtë shkëputje lidhja demokratike e Kosovës? Se kam përshtypjen, po, edhe qe... PDK, edhe LDK, edhe PDK, edhe VV, për vite të tanë atë eksistencës tyre, sulmin e kam bërë tek LDK. ja Po, po e vërtit, me gjithë atë LDK-ja në kuptimin e korupcionit ka qenë mas, mas mirti, dëmohon, nuk ka qenë një partije cila ka abuzu dhejnë për mosa fatale këtë të mdoja. Me, me pushtetin. Pra ndaj unë nuk sho pëse duhet ajo shkputje. Unë mm. nuk e sho në një problem. Qëfar të kej që i ka bon këti veni i ledekeja? Nëse din dikush ma asë qa u qëtë punë, që është votu si maj flak të levizit vërëndosje, atëherë në une ja, ja paguj një drekë për zomë në një restorant për E, me pagu drekë Alil Matoshi, pas ka marë madhe, mar, ja. Që përja ajo punë argumente që pari ka, me ti të rëgune, a me pagu të sotë? ta pagu i ty. Që kur ti të nështë shkjallë? Jo, jo, pas një përbjënd. Vesh pas bëjt, do më atë ti du shma qitëve, u këtë përjë me të pagu të dëjkën, a bëjt që këtëve. Pra të nëzori një shkjallë, nëzori një taktika të t'i. Po, po. Institucionet e para, që e në parë, realisht e ka për litë të këja dhe uh, gjithë strukturën institucionale, uh, të administratës e gjërat e tjera, i kemi nga lëtë këja. Ba. Dhe uh, pavarësisht që kanë qenë rëthana të tjera, nuk mund të amnistohet lidhja demokratike e Kosovës nga përgjithsia për uh, atë që është shuajtur korupcion, keqë përdërim, përshka këse uh, realisht nuk kemi asë një nga zhujtojtë në DKS nuk kemi asni, e pare, e nga zhujtojtë në, në, në DKS nuk kemi nga zhujtojtë në Nuk kemi në pushtet tek në 2007-ën para pavarësis. Në më në 2007-ën që kemi të zgjedet, për 2008-ën u është këju Realisht ka qeverisë për 2008-ës, kështu në përkuptimin e plotë, se 2007-ën ka qenë para përgaditje për shpallës pavarësis, nuk ka pas në i aty. Kretë ato muaj kanë qenë para përgaditje për shpallën e pavarësis. Por, LDK ka qeverisu deri në pavarësi ka qenë partia kryesore. Dhe unë kam bërështypin që problemet me korupcionin e me nga kanë lindu në atë... Po, Ma të e do mundu të përgjithësia, si pas e shpëndohet. Këtë të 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 shpërndohet, sepse ka qenë do edhe... Nuk me ndoj kështu për LDK, dhe kënë, nuk me ndoj kështu, së përdo me po ata për me, me fitur një dhe. Okay, edhe unë miku, edhe ka qenë do zakonisht lëtë dhe ja nuk ka qenë vërgjise vetë, me ka qenë koalicion kërësisht, njëherë ka qenë me vitë e vit po Amalia Onsen, pas taj me PDK, dhe kënë, e kështu më rrë. Por ka qenë partia më shumë të i pushtetë. Po, veç, Deri në... veç tash mujë me të apërë pyqët Partia për, që, që ka qëndruar mësë gjatë i Kush ka shku në burë këpër për korupcion? Absolutisht asë Asë nga PDK-a ja nuk ka shkuar asë kush në burg për korupcion? Asë nga PDK-a ja nuk ka shku në burg, për gjithëtojnë po. Asë nga vetë vendosje, asë nga asë një partinë, fakt. Pa, I pdkja... I vetëmi zyrtar, që është dënuar në njerë për korupcion dhe ka qenë hajgara këta kuz, edhe dënim realisht është për në gjatë dacin në qërësin e dhëmve, do më dhënë, që është a, të të mërshme, më që ka qenë hajgare, po, Ne edhe sot, dhe me qeverin që, që po i thujnë këtu qytetarët